Kombëtarja e mbylli në mënyrën më të keqe rrugëtimin e saj për një vend në Kupën e Botës. Pas një sezoni të suksesshëm në kualifikuese, shpresat ishin të mëdha për të shkuar për herë të parë në Botëror, por humbja ndaj Polonisë e pak ditëve më parë i preu në gjysmë ëndrrat e tifozëve kuqezi për të shkuar në Kupën e Botës. Megjithatë, vitet e fundit Shqipëria ka pasur sukses dhe do të provojë sërish për tentuar një rrugëtim të tillë historik. Por për të bërë këtë, kuqezinjtë duhet të rigjenerojnë skuadrën, duke qenë se aktualisht janë shumë lojtarë të cilët po kalojnë vitet e fundit të karrierës me Shqipërinë dhe puna për të afruar lojtarë të rinj nuk ka qenë e suksesshme. Dështimi në Ligën e Kombeve. Kombëtarja shqiptare ka kaluar një periudhë të vështirë në Ligën e Kombeve, ku pas rezultateve jo të kënaqshme, pësoi rënien nga Liga B në Ligën C. Përveç faktit që skuadra ra një ligë më poshtë, një nga problemet e dyta më të mëdha që kishte nga ky kompeticion ka qenë mungesa e provave të lojtarëve të rinj. Edhe pse ky kompeticion do të duhej të shërbente për të testuar talentet e reja dhe përgatitur gjeneratën e ardhshme, Silvinjo nuk i dhanë hapësira të mjaftueshme këtyre futbollistëve. Në vend të kësaj, kombëtarja vazhdoi të mbështetet kryesisht tek lojtarët e njëjtë që ishin prezent edhe në kualifikueset e fundit për Kampionatin Europian apo edhe ata që luajtën në Europianin e Gjermanisë. Kjo mungesë rinovimi bëri që skuadra të mos gjenerojë energji dhe freski të re, duke pasur vështirësi në lojë dhe rezultate. Lojtarët më të vjetër. Një tjetër problem thelbësor është fakti se shumë prej lojtarëve kryesorë të kombëtares janë në moshë që po afron në fundin e karrierës së tyre në nivelet më të larta. Bazuar në të dhënat më të fundit, në vitin 2028, kur edhe do të jetë Europiani i ardhshëm, shumë prej futbollistëve kryesorë do të jenë mbi 30 vjeç. Portierë si Thomas Strakosha, 33 vjeç, Alen Sherri, 30 dhe Elhan Kastrati, 31, janë në moshë e cila nuk premton edhe shumë kualifikuese, duke qenë se Europiani është pas 2 vitesh dhe bëhet fjalë për lojtarë që në skuadër janë kthyer në lidera. Në mbrojtje, emra të njohur dhe me eksperiencë si Ardian Ismajli, 31, Berat Gjimshiti, 35, Arlind Ajeti, 34, Naser Aliji, 34, Elseid Hysaj, 34 dhe Ivan Balliu, 36, do të vazhdojnë të jenë pjesë e ekipit. Në mesfushë dhe sulm do të jenë gjithashtu lojtarë në moshë 30 plus, si Ylber Ramadani, 31, Qazim Laci, 32, Nazmi Gripshi, 30, Myrto Uzuni, 32, Jasir Asani, 32, Mirlind Daku, 30 dhe Rey Manaj, 31. Kjo tregon se kombëtarja shqiptare aktualisht mbështetet shumë në përvojën e këtyre lojtarëve, por duhet të përgatitet për të ardhmen, sepse në pak vite këta futbollistë nuk do të jenë më në nivelin e kërkuar për sfidat ndërkombëtare, dhe për momentin nuk ka lojtarë të mjaftueshëm të cilët janë provuar dhe që mosha e tyre premton për në vazhdim. Lojtarët e rinj. Nga të dhënat e lojtarëve aktivë në kombëtare, ekziston një grup premtues me lojtarë të rinj dhe perspektivë që duhet të marrin më shumë hapësirë në ekip. Emre si Mario Dajsinaj, 37, Klisman Cake, 26, Bujar Pllana, 24, Mario Mitaj, 22, Stavro Pilo, 25, Kristian Asllani, 24, Julian Shehu, 27, Adrion Pajaziti, 23, Anis Mehmeti, 25, Nedim Bajrami, 27, Arbër Hoxha, 27 dhe Armando Broja, 24, janë futbollistë që kanë potencial të madh dhe mund të bëhen shtylla të kombëtares në vitet që vijnë. Për fat të mirë, këta lojtarë janë tashmë aktivë në klubet e tyre dhe kanë nisur të marrin eksperiencë tek kombëtarja dhe pritet të jenë pjesë e skuadrës për disa vite. Megjithatë, ky potencial duhet të shfrytëzohet më shumë dhe të mos ngelet në hije, siç ka ndodhur në të kaluarën. Gjithashtu janë edhe shumë lojtarë të tjerë, të cilët ende nuk janë grumbulluar, siç mund të jenë vëllezërit Shpendi, apo edhe mesfusharë dhe mbrojtës që aktivizohen me ekipet e moshave kuqezi. Liga e Kombeve këtë sezon. Liga e Kombeve është një kompeticion që ofron mundësi unike për kombëtaret si Shqipëria, që militon në Ligën C, aty ku kundërshtarët nuk janë nga më të fortit në Europë, duke krijuar terrenin ideal për të provuar lojtarë të rinj dhe për të ndërtuar një ekip më të fortë. Megjithatë, rezultatet e fundit tregojnë se kombëtarja shqiptare nuk ka shfrytëzuar mjaftueshëm këtë shans. Në vend që të ndërtohej një ekip i ri dhe dinamik, u preferua stabiliteti me të njëjtët lojtarë të moshuar, duke rrezikuar kështu rezultatet dhe ecurinë e përgjithshme të ekipit. Kjo situatë duhet të ndryshojë shpejt në mënyrë që kombëtarja të jetë konkurruese në kompeticionet europiane dhe të përgatitet për të sfidat e ardhshme, duke krijuar një brez të ri me lojtarë, të cilët do të mbajnë flamurin e Shqipërisë edhe për shumë vite.